pra ngritin e një skuadrile helikopterësh për trajnime, për evakuimin dhe trajtimin e banorve nga zonat e përmbytur apo zonave të prekur nga emergjensat të ndryshme, trajnimin përkohësish dhe rinë stabilizimin përfundimtar, por më rënsishmja që kjo do tjetë një qender trajnimi rajonal dhe qender operacionale rrëth 50 milion euro është parashikuar investimi cili do të realizojë brenda 4 viteve qëndrën rajonale të emergjencave civile në ishë repartin ushtarak të rencit në Shkoder. Kjo godin pro në ushtrisë shqiptare, po vion të shkaterohet dit pas dite, madje me hapa të shpejt. Në 31 janar të 2017 u prezentua nga drejtuesit e emergjencave civile të Shqipëris, Kosovës dhe Macedonis, projekti për ngritje në qëndrës operacionale të emergjencave civile për rajonin e Balkanit nga shefi e mërgjensave të përgjithshme civile Shemsi Premqi, i cilin në muaj më herët së bashku me homologet e ti, atë Kosovar dhe Macedonas, si dhe me ishë prefektin Paulin Radovani, deklaroj se puna për ndërtimin e kësaj qëndre do të njësë këtë vit, por si të shihet nga pamjet e gjiruar a këtë të djel, në të renen dhe nuk ka gjurëm punëtorësh. Sot në muaj pas prezentimit të ati projekti, kërë repartjo vetë mullasi që ishte pambrojtje, por po degradohet ende më shumë, për shkak se vion marja e tullave nga muret mbrojtëse dhe dëmtimi mjedisit për rreth me të gjitha format. Madje rreziku më i madh që ndronë në faktin se kjo pronë mund të tjetërsohet dhe shteti të shkojë deri në përballje ligjore me individ të ndryshëm që pretendojnë pronësin, ashtu si që ka ndollur rëndom vitet e fundit me shumë objekte shtetërore. Nga projekti ambicios, kërë e partë po shkon drejt shkatrimit të pak thyëshem e që do të riste kostën e ndërhyrjes për shtetin për qëndrën e rajonalit e civile është përzjelur Shkodra si një teritori në dërmjetëm në rajon, por që në të njëtën kohë listohet dhe si me i goditori nga fenomeni për mbytjeve.